حب الصحابة كلهم لي مذهب. A duhet kompenzuar agjerimi për të vdekur? Nëse ka ndodhë që një musliman e ka pas borx ndë një agjerim, si kurse në rastet kër gjatë Ramazanit i kanë ikë ditë të caktume, ose për shkak të sëmundjes, ose ka prish për ndë një arsye të caktume, edhe pas Ramazanit nuk ka mujtë me i kompenzua të ditë, atër ky agjerim mbetet borx për ta. Ose rastet kur njëri është zëtu, nëse Allahu Azza wa Jall ma mundëson filan suksesi ose filan pune, unë do të agjeroj për të kaç dit. Në rastet këtila, nëse personi i mbetet agjerimi borx, pra vdes, edhe mbetet me borx, atëherë është e udhës që i afërmi i ti, sikur se fëmijet apo dikush për antarëve të familjes, tja kryje këtë borç. Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur rreth kësaj gjëje ka thënë "Fedeinullahi ahaqqu an yuqda." Borxhi që kemi ndaj Allahut është më meritor edhe më parsor që të kryhet. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë "Man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu." Kush vdes edhe i ka mbet ndonjë agjerim borx, për ta agjeron personi më i afërt i tij. E sidomos në rastet kur fëmijët apo pasardhësit janë gjallë, edhe e din që prindit e tij ose gjyshrit ju ka mbet borx ndonjë agjerim, atëherë i tilli duhet që t'ia kryejë borxhin prindit të vet apo gjyshit apo gjyshes së tij. Sepse kjo është pjesë e mirësisë edhe mirësjelljes me prindrit edhe baballart. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pyet një ditë, o i dërguari i Allahut, a ka mbet ndonjë punë me cilën muj me i bë mirë nanës edhe babës tim pas vdekjes? A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përgjigj, ka thënë as-salatu alaihima. Po, ka thënë, mundesh me bë dua për ta. Wal istighfaru lehuma, edhe me kërku falje të Allahu Azza wa Jall për ta. Wa infadhu ahdihima min ba'dihima, edhe me ja kry ndonjë borx apo ndonjë premtim që e kanë dhënë pas vdekjes së tyre. Wasilatu rrahim allati la tusalu illa bihima, e ka thënë mi mbajt raportet ndër familjare, të cilat nuk mbahen përveç se nëpërmjet tyre, duke i vizituar domethën të afërmit të prindërve, si dhe ikramu sadiqihima, edhe me ndëru shokët e tyre. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon që kur i biri Ademit vdes, kur dikush vdes, atër i mbeten tri rrugë për të përfituar ende nga kjo dunja. E para është sadaqatun jariye, nëse personi e lën një sadaka apo një lëmosh rrjedhëse, pastaj ilmun yuntafa'u bihi, elan mbrapa një dituri me cilën njerëzit përfitojnë, edhe treta waladun salihun yad'u lahu, elan mbrapa një pasardhës i cili lutet për ta. E këtu hyn pra edhe kryerja e borxhit, sikurse borxhit të agjerimit.